Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Was salatu wa ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Të respektuar të lëshikues, ju përshëndesim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi në një emision tëri të ri të parën për këtë vit para për vitin 2015, ku do të jemi së bashku edhe sonte me ju në emisionin ton tashmë të përjafshëm kam një problem. Emision që më thon të jetë me afër me brengat e shikuesve tan, po saqërisht atyre që janë të interesuar të dinë për rrugdalje në momentet kur ju paraqiten problemet e kush është ai që shpëton për i problemeve sa jetojmë në këtë botë kush është ai që nuk ballafaqohet me mosmarrveshje të lashe me njerëz kur jemi të tillë jemi njerëz dhe para vetes përveç se nuk i dim shpesh rregullat e dhe rolin që kemi në jetë në familje ndonjëherë dhe mund të jem egoist, mund të jem edhe të padrejt, mund të jem edhe shkelës të të drejtave të tjerëve, megjithatë pra krijohen problemet kur krijohen problemet natyrisht se njerëzit dëshirojnë që të vinë deri tek haku i vet, tek e drejta e tij. Dhe nganjëherë zgjedhin mjetet e nganjëherë nuk janë gjendje edhe të mendojnë shumë e të ë krijojnë kushte më të mira për të zgjedh mjetin më të duhur dhe më e, adekuat për momentin. Dhe shpesh herë, duke dashur që të marrë të drejten e ti, a i dhe thelon problemin edhe më tepër do ka shko nga njerëzit që për problemin që kanë janë të interesuar që të gjenë vërtit rrugdalje, zidje që ta shuajnë problemin, ta flakin problemin, ta eliminojnë gjdo njëllë të keqe që mund të dalë nga aj problem dhe kësisoj të jetë jeta më e luntur dhe të kjenë raporte më të shëndosha ndër familjare. Andaj në këtë kontekst ne edhe jemi me këtë emision që të e, jemi me afer me shikuosi tanë. Naturisht, emisioni nuk ka për qëllim të jetë vetëm me shikuosit të tjeret, e që, për, probleme, të tjerët që paracesin probleme, e të tjerët që nuk paracesin probleme të ndihën të tepër, për kundra zi, e, njerëzit janë shumë të pakt ata që shpalosin problemin e tyre, e shumë të tjerë mund ta kenë të, ken të njëjtin problem, të njëjtin hall ose e kanë pas, ose mund ta kenë në të ardhmen dhe nuk kanë pas, ndoshta dhe dije se si do të ishte mirë që të shërohej ai problem dhe do të shfrytzonte rastin që të kuplonte udhëzimet e një njëhojë se si do të ishte mirë që të e, ndërmerte edhe të e, hapat e duhur për të dal nga ai problem. Pra, e, një fëmi pyet për problemet që i kanë prindrit. Dhe sigurisht që fëmia në këtë rast nuk e ka qëllimin tash të trajtoj vetëm çështjen se prindrit nuk janë mirë, por i intereson pozita më shumë e vetja se çfarë duhet të bëjnë në raport me prindrit posaçërisht kur ata janë në konflikt, kur ata kanë mosmarrveshje të vazhdueshme, a pozita e fëmijës në këtë rast nuk është e lakmushme për të ndërhyr në e, raportet në ndërmjet bashkëshordve, sepse kë është i linduri i tyre, kë është i vogli i tyre, edhe nëse është pra i rritur, edhe nëse është burë, edhe nëse është grua e martuar, pra vajza e tyre apo djali i tyre, me gjithat ngellet në sytë i tyre, gjithmonë se është fëmijë i tyre. Andaj nuk është edhe krejt e letë të gjenë E, ga dishmëri ose përkrahje krahje për i prindrëve që ata të marrin, pra prindrit të marrin këshillat e fëmijëve të tyre. Po ti është e kundërta, pra prindi mund të ndërhyjë në çështjet e, e të fëmijëve të tyre, qofshin edhe probleme bashkëtorë, sepse dëgjohet më tepër fjalat e tyre nëse nuk merret në konsiderat, të paktën dëgjohen, respektohen në kuptimin e fjalës. Ndërkaq tek prindrit, Uh, fëmijët jo që vetëm nuk mund të ndikojnë, por mund të jenë edhe të pa uh, durushëm ose të pa uh, thjesht nuk kanë gatishmëri që prej të dëgjojnë fare për tyre në një këshill të tillë. Megjithatë thot jam në hall, thot prind, hiç mirë nuk po kalojnë mes vetë. Krejt këto probleme baba është ka i bon. Nëna e, uh, i rrinë mirë për gjithë shka, thët. Disa her i thët nanës, nësë të delë për shpijes, disa net ka mbet pa flajt zemra po më dridhet. Pra thjesht është hall dert gajle për okupim i një fëmije, pa ditë dhe pa, pa qenë shumë e, rëndësishme gjinia e fëmijës pra në këtë rast që pyjt e as mosha e ti. Pra mund t'jetë djalë, mund t'jetë vajza, mund t'jenë në moshë të e, sigurisht të pjekur, po por janë të rinjë apo janë më të avancuar në mosh, këtë nuk e kemi të qartë, por nga vetë pytja dhe problemi që paracitet në këtë rast, bëhet e ditur se nuk është fjala për një fëmi që nuk është në gjendje të kuptoj të mirë dhe të keqen. Pra nuk është se mund të apranoj let grindjen e prindrëve. Pra prindrit e ti apo të saj kalojnë një jet jo të zakon shmet kaloj një jet pra me probleme dhe vazhdimisht të të si pas pyjtësit, babaj është aji që sjedhë problem në shtëpi. Dhe me shumicin e, të rasteve që në ka ndodhë ti dëgjojmë, qoftë direkt, qoftë indirekt e, prej tyre, sigurisht se gratë më tepër ato që vuajnë nga sjedhja e likë e burave. E nuk themi se edhe e kundërta është fare e pakt, pra mund të ketë edhe në të kundërtën pra bura që vuajnë nga gratë ose nga sielja jo adekuate e grave të tyre. Por e, me gjitha te, se si do të ishte situata kur një fëmi i cili njërin e ka baba, e tjetërin e ka nën. Dhe Allahu kështu ka dashtë kjo është urëci jashtë zakonisht e madhe e kryusit fuqiplot i cili krijimin e, e njerit ose mbajtjen e llojit e ka bërë që të jetë gjithmonë mes dy gjinive. Huwaysa dhakaru kal untha natyrisht që nuk është sikur mashkulli sikur femra. Ta ata dallojnë. Dhe derisa ata janë bashkëshort, derisa ata pra krijojnë familje, roli i tyre në familje nuk është krejtësisht i njëjtë dhe i ngjashëm. Thjesht pra, babai e zën vendin e babait, nuk pretendon për një vend të tillë nëna dhe nuk i shkon për shtatë që ajo të jetë baba. Edhe e kundërta, nëna është nën. Babai nuk pretendon, nuk i shkon për shtatë të jetë ai nëna e fëmijëve, kështu që roli i tyre është vetvetiu i ndar, pra nuk janë njerëz, nuk janë sikur ta zën ë vëllezrit të moshave të përcaktuara që nuk mund të bindën për të drejta të barabarta. Pra nuk janë e, sikur në garë dy ekipe, dy futbolistë, dy basketbolistë, ta quajmë dy sportistë, me fjalët të tjera, që garojnë edhe njëri edhe tjetër dhe mund të jenë të barabartë për ta marë vendin e parë ose përta fituar në deshin. Nuk janë e, gara apo të themi e, e, fitore që mund të konsiderohet mes të liderëve të partive politike për të fituar se cili do të jetë president e cili të jetë kryeministër. Thjesht nuk është çështje këtu të burri dhe gruaja që mund të jenë të, të njëjtës natyrë. Dhe njerëzit nëse nuk konkurrojnë që të gjithë për të njëjtat vende, për të njëjtat pozita atëherë edhe problemet ose ambicjet e tyre janë shumë më të vogla dhe nuk do të dalin probleme pse sepse ata nuk i bën padrejsi njëri për tjetrit dhe nuk i bën të themi më ndryshe hije njëri tjetrit në zhvillimin e ambicies dhe arritjen e qëllimeve që ka. Kështu që baba dhe nëna ngelin të respektuar për fëmijët dhe secili e ka vendin e vet. Shpesh njerëzit pyesin se a më shumë duhet nëna apo duhet babai. A më shumë kemi ose duhet kemi respekt për nënën apo për babain? Ndonë se e kemi një hadith të pegamberit sallallahu aleyhu sallem që të regon për e përsin e nënës në këtë rast, por do së qarojmë se që në start hadithi nuk ka të bëj për dashuri. Hadithi ka të bëj për solidaritet më tepër nëse një kafshat e gojës nuk ju mjafton të dy prindve a thu cili duhet të jepet që të shpëtoj jetën ose nëse prindrit janë të ndarë, fëmia i sheh se fëmia e rritur e kanë fjalën prindrit e shkurorzuar nuk mund të mbaj afër sepse ata nuk janë tashmë bashkëshort dhe kë nëse e merr nënën në shtëpin e vet, atëherë babai nuk a priori nuk kuptohet se duhet të del nga shtëpia ose nuk mund ta merr në shtëpi. Nëse e merr babai nuk mund ta merr nënën. Dhe në këtë rast hadithi që është i njohshëm ë dhe shumë i përdorur shum, se 3 herë kemi hak ndaj nënës e një herë ndaj babait, të cilin do ta citojmë tani, e, nuk ka të bëjë me dashuri. Pra fëmija nuk hynë farë në gjuna nëse i dë për indrejtë barabarë. Ose nëse ajë nuk punë farë të i dalojë. Sepse, siç që përmenda, dhe jo rasishtë e bëra atë shtjelim, që ata në rolet e tyre janë të ndarë. Si të mos e dëjë fëmija nënën, e cila është nën në kuptimin emocional, në kuptimin e rritës së tyre, nën e cila e përveç të tjerave, e në mend kë dhe vazhdon ta mbaj mend se ajo kujdeset për ushqimin, pastërtin, veshjen e fëmijës së vet. Por si mund të mos e doj atë baba i cili ë pa kontributin e tij nga të ardhurat e tij, nga puna që ai bën jashtë shtëpisë. Nëna nuk do ta kishte të mundshme ti ushqente te kta fëmijë, me çfarë ti ushqente, ku do ta merrte atë ushqim, kush do të kujdesi për ta bler atë ushqim. Po të mos ishte dalja e ati në mëngjes për të punuar dhe kthimi i tij në mbrëmje. Po të mos ishin djersë e ti. Ato që i mundsojnë fillimisht vet atij, në radhë të dytë me njëherë nënës e pastaj edhe fëmijëve që të jetojnë prej atyre duarve, atëherë nuk do të ishte e mundur jeta në atë familje. Kështu që fëmijët e kanë edhe atë konsiderat. Pastaj, varet edhe prej natyres, mënyrës së qysh ndodh edukimin në familje dhe shpesh kjo e, reflekton ndryshe nga një familje në tjetërën. Hmm. Mund të jetë babaj më i afert me fëmijët e vetë, nëna mund të jetë më e largët në kuptimin e metodës së edukimit, por mund të jenë edhe të kundërtat. Mund të jetë babaj më i dashur për njërën gjinit, pra për djemt ose vajzat, e, në shumicën e rasta për vajzat, por jo edhe për gjinin tjetër. Mund të jetë nëna në të kundërtën, pra, me e afert për ta kuptuar njërë në gjinit të fëmive, e jo edhe gjinin tjetër. Pra thjesht, këto egzistojnë dhe fëmijet nuk gabojnë kur njëherë nëse e donë babajnë njëtë sa e donë nënën, ose thjesht edhe mund të jetë më ndryshën në kuptimin, pra mund ta don baban edhe më shumë se nanën. Thjesht nëse atyre e, ju bëhet një pyetje hipotetike se pa cilin prind kishe mund të jetosh më lehtë ose cilin prind mund të pretendosh se po të vdiste mërzitesh më pak, për shembull, ëh dhana sjeta as pyetje të të, të këtyrë natyrave për cilin prind mendon se E, është më i padurushëm e kështu më radhë, nuk është e pa panatyrshme që eventualisht fëmijet, pasi të thonë fillimisht që të dytë, pa të dytë nuk mund të dytë janë të mire të njëshëm, me gjithatë në fund mund të bëjnë edhe ndonjë një dalim, e, për cilin dalim, Allahu në gjellë e gjelalu për pra për dashurin në zemra, e, Allahu nuk na merë në pyjtjen, në kuptimin, nuk na dënën sepse është një që, një qështje që nuk i takon njeri dhe nuk ka mundësi të amenagjoj zemrën. Pra, e, ti edhe nuk do të mund t'i duash njëti, thot Allahu Gjellë Gjellalu, hu Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, të gjithë njëti, në këtë rast do të ishte edhe për gratë e ti ekskluzivisht, edhe nëse për këtë je i kujdeshëm, edhe për, nëse për këtë mundohësh, pra e jep maksimumin, që ti të, të jesh i barabartë në dashuri. Dashuria nuk është çështje pra që menaxhohet dhe njerëzit mund të kenë pra dallime në këtë çështje. A, sa i përket anës tjetër kujdesit, atëherë këtu vjen ai hadith që unë promptoose do ta citoj. Kur pyetet i dërguari sallallahu alaihi wasallam, men aḥaqqu an-nāsi bi-ṣuḥbati yā ja rasūlallāh, pra kush është njeriu më meritor më që un ta shoshroi atë? Pra nëse e përkthejmë fjalë për fjalë, është ta shoshroj atë. ë i dërguari sallallahu alaihi wasallam i përgjigje thot ummuke, nëna në jot. Pyetsi sahabi u thot thumma men, pastaj kush? i dërguari prap përgjigjë thot ummuke. Thot prap nëna në jote. Sahabiu përsëri pyet thot, pastaj kush i dërguari sallallahu alaihi wasallam prap për të tretën herë, thot, unë um, muke, nëna jotë. Sabiu për të katër të në pyjët, thot, po pasaj kush, thot, thumë me e bukë. Thot, atëhere, babaj. Pra, thjesht, kjo e përsia e nënës, që është përmen të triher, nga babaj, djetarët kanë thënë se nëna, në rritën e fëmijës ka tri procese, që nuk janë të barabartë si prind në to, pra roli i saj është më i fuqishëm dhe më i vështirë, pra edhe më i jetik për lindjen dhe rritjen e fëmijës. Është fjala e shtatë zënis kur ajo e bart barrën fëmijën. Wahnan ala wahn etap pas etape dhe periudhë pas periudhë në vështërsi pas vështërsi ose në rast tjetër Allahu e përmend në Kur'an thotë me mundime kurhan me mundime që në fakt babai fare nuk i përjeton është shumë e vërtetë se fëmia lindet në si proces biologjik, pra si kur përmendëm në fillim, Allahu ka lënë që lloj njerëzor të bëhet, të rritet, të mbahet, të zhvillohet përmes gjinive të kundërta. Por derisa babai ka rol në lindjen e fëmijës dhe nëna ka rol, kjo nuk është e diskutueshme se roli i babait është shumë i thjeshtë në krahasim me nënën, e cila përveç asaj qelizës që, që jep për fekondim, sikur ka thënë dhe babai e ka barë në shtetë zanisë që babaj fare nuk e ka atë. Rjedhimisht prej saj, sa më tepër rritet embryoni, e shmë tepër vështirësohet qështja e lindjes për nënën proces këtë që babaj fare nuk e ka. Dhe fëmija nuk mund të rritet pra si embryoni, kam fjallën, si fetus, nuk mund të rritet jashtë dhe nuk mund që për të përjetua një lindje të letë femra, të nëzjerë atë më si femi, të vogël si fëmi e pas taj të arritë jashtë e barkut të saj. Për kundër e sa më i madhë që do të rritë të fëmija, më me shëndet do të delë në këtë botë, por lindja është është më e vështirë për nënë. Dhe e treta, në cilën prindi prapë nuk ka rëllë, është gjithënja që në momentin e parë, që në ditën e parë, njeri kur lindet, Allahu me rahmetin e vet, asaj nëne, i jep një mundësi ndryshe, që për dalim nga pjesa e me pashme, pra gjatë për juës së shtatë ajo fillon të ketë qumësht pra të jetë burim i ushimit dhe i rritës së fëmijës, që naturisht në atrast rast Fëmija nuk merë vetëm qumështin e që është shumë më rëndësi për te, por merë edhe emocionin e nënës, merë edhe dashurin e saj, merë edhe ngrëtsin e saj. Me fjalë të tjera, edhe këtë proces prindi baba, pra nuk e ka fare qasjen e te, që të trija këto janë me dalim dhe asnjëra nuk është e letë, mund të bësh dalime në tyre, por që të trija janë të vështira, edhe barra pra shtatzenia e edhe lindja po e po ashtu edhe vetëgjithënia janë të tilla që për babain pra thjesht janë të panjohshme për prindin mashkull pra nuk janë e, absolutisht që kontribuan edhe merë pjesë edhe ajë në këto tri procesë. Dhe për këtë arsye, pra, hjekat e nënës janë më të mëdha, që është e ka thënë populli gjithmonë, dhe për këtë arsye i dërguar i sallallahu alaihi wasallam, pra, në fund sat kush duhet të kujdeset për nënën, atëherë ose për përsin prind ose për përsin njëri, më shumë ti duhet të kujdesimi, atëherë bie fjala sipas këtij hadithi për nënën, sigurisht para se të kujdesim për babain. Shembulli që mora, nëse prindrit i jetojnë të ndarë, dhe ata janë të nevojshëm që të jetohet bashkë me me ta, atëherë djali është i obliguar që ta marr nënën e jo babain dhe nga ajo që kanë thënë dietarët pra nëse se gjindet një kafshat e bukës e cila nuk ju mjafton të gjithëve, nuk ju mjafton pra të dy prindërve, atë cili duhet ja jap që t'i shpëtoj jetën, shumica absolute dietarëve thonë në dritën e këtij hadithi pra duhet të kujdesemi për nënën dhe arsyet pse duhet të kujdesim për nënën përveç tjerash vijnë edhe nga fakti se ajo është grua dhe burri pra babai mund ta gjej veten në mënyra të tjera, a nëna e ka shumë më të vështirë, sidomos kur ajo shtyhet në moshë e, e ka edhe më të vështirë që gjej ndë një të gjej ndonjë zgjidhje alternative në mënyrë të jetesës diku tjetër, andaj edhe vërtet njerëzit kanë emocionalisht lidhje me nënat e tyre më tepër. Ose do të dëgjojmë fjalën të shpesht për njerëzve që të dy prindrit i dua shumë por në nëna mëdhimset më tepër. Pra këtu çështja e dhimbshmërisë dhe çështja e dashurisë mund të jenë të dallueshme me domos, por a thua vallë cilin prind fëmia ka çef ta shef ose e ka të le ta shef në problem në konflikt. Përgjigjja është asnjërin. Përgjigjja është asnjërin për të prindërvë, fëmijët nuk dëshirojnë që t'i shohin se kanë probleme, dhe këtu duhet të ndalemi. Edhe e, pedagogët e, e ndryshëm për përveç pra asaj që thuhet në Islam, sot e thon dhe na edukojnë që kur të bëhemi prindër të mos i qërojmë hesapet me gratë tona, pra burrat me gratë në sytë të fëmijëve dhe anasiltas. Dhe anasiltas e kam fjallin edhe gratë, pra të mos mundohen që pak nërësit e veta me burin, kërkesat e veta me burin, të ishtrojnë para syve të fëmijëve, sepse biseda mund të shpije, mund të qoj drejt një mos marveshje, të cilë mos marveshje, fëmija nuk është farë në gjendje ta përbaloj, ti sheh prindrit se si grinden se si ata nuk pajtohen dhe ka prej fëmijëve që ë në vetvete mbushën, nervozohen dhe ndoshta në pamundësi që të bëjnë diçka do të dalin me nervozitet prej dhomës dhe nuk dinë se ka t'ia mbajnë. As më tepër nëse ndonjëri prej tyre shuhet për mosdurim ose shuhet për e, krijim të probleme në shtëpi. Pra ka shpesh raste, e nuk janë më të shumtat, ka shpesh raste kur gratë janë të tilla të padurueshme. Dhe fëmia qoft mashkull qoft femër, nuk pajtohet me sjelljet e nënës se cila vazhdimisht prodhon ose inicion problem në shtëpi, në familje. Fëmia nuk është i kënaqur që nëna të mos e pres babain si bashkërt në mënyrën që është aty i takon. Aq më tepër, shumë nëna që shumë gra në këtë rast bashkëshorte, që kanë ditë të jenë shumë respektuese për burrat e vet, një gjë e tillë me kalimin e kohës ose me rritjen e fëmijëve, ë sikur e, e humbasin, nuk e kanë të njëjtën pozit, nuk e kanë të njëjtën ë nivel respektin për burrin e vet. Dhe kësaj soi pra shprehin shpesh herë edhe ndonjë revolt, shprehin ndonjë mosknarsi, shprehin ndonjë ë çështje që reflekton në mos disponim të mirë në familje. Dhe thjesht gjatë tërë ditës jeta ka kaluar mirë në moment kur vjen babai, nëna është ajo që diti drejtoi atij 2 3 4 akuza, 2 3 4 kërkesa, 2 3 4 mos pajtime e gjëra të ngjashme dhe kësaj e krijohen problemet ose zhvillohet biseda me e, me zënka në mes të atyre prindërve, atyre bashkërdve, e që në cilësine prindërve janë të pa dërushëm dhe në këtë rast, edhe pse është nën, edhe pse ju dhimset, fëmijet konstatojnë se nëna është fajtore. Por, në shumicën e rastet, duke përshia dhe këtë rastin që e kemë para vetës, fëmijet konstatojnë të kundër thonë se babaj është fajtor. Dhe, ata solidarizohen me nënën si gjini e butë, si gjini femërore, më shumë se sa so me babajnë, jo për faktin se dëshirojnë të anojnë ka njëri apo tjetëri, por për faktin se atyre vërtet e, ju duket që por zhvillohet një presion ndaj e, gruas në atë shtëpi, ndaj bashortës në atë shtëpi, dhe burri e cili e, ka gëzuar shumë të drejta. E nga njëherë, ka gëzuar dhe shumë respekt pa merit. Është mësuar që nusja e tij, po e them në këtë formë, të rri me të mëna thot populli tek Dhe me kalimin e kohës nuk e gjen atë respektin e rinis të cilën e ka imponu ndoshta dhunëshëm. Ndoshta e ka imponu në form tjetër, pra jo vetëm e, me dëshirë të saj, apo nga dashuria që ajo të respektoj, por e ka imponuar që ajo që jeshtë të qëndroj ati mu në formën si ka kërkuar. Me kalimin e kohës, atë lejtë diktaturë kjo grua nuk është në gjendë të baj. Dhe burri nuk e konsideron fare për realitet qështjen që e rritjes së fëmijëve mendon se këta janë fëmijë dhe këta s'kan çfarë të ndërhyjnë. S'kan çfarë të përzihen në raportet bashkëshortore. Harron i gjori se bëhet fjalë për nënën e fëmijëve tash. Dhe njeri u për nënën e vet është në gjendje të sakrifikoj atë që nuk e sakrifikon për askën tjetër. Kur u përmend ka fshata e gojës, kur u përmend në rast se ka nevojë për strehim, cilin duhet ta strehojë fillimisht, atëherë e kuptuam nga drita e hadithit të pegamberit sallallahu aleyhu sallem, se jemi të obliguar që të me nënën të merimi tre më me shumë sësa me babajnë. Dhe kure shohim se po bëhet një presion, po bëhet një nga një halta themi edhe një agresion. Më bashkë shortor, fëmijët nuk janë në gjendje të shohin nënën e tyre të dërojt dhe nga atëmasë sa të nështrohet dhe të humb e, gjithë shka vlerën e vetë dhe arsyën e vetë. Kështu që ata janë gjendje të reagojnë dhe si reagimi tjilë naturisht e, mund të prishet tërë bashkjetesa tër klima e mirë që ka ekzistuar më parë si rezultat që babai pra nuk është gjendje në gjendje ta marrë në konsiderat një gjë të tillë. Dhe Ata thot janë keq, nuk e çojnë mirë mes vete, por thot un jam në hall të madh sa që disa net kam bet pa gjumë. Disa net kam bet pa gjumë, thot zemra më dridhet, në kuptimin e, pra nuk qetësohet. Pse nuk qetësohet? Sepse këtë armisi po ta bën të një njeri i huaj ndaj nënës, sigurisht se nuk do të kishte femër që do të frikohi e mos lasëm mashkull që do të frikohi. Do të mundohet se si cili prej nesh që ta mbroj të drejten dignitetin, fëtyren e nënës nëse ajo cenohet nga dikush i huaj. Dhe kjo dridje dhe kjo mos gjumë do të kalon të një në një hakmarje në ndo një mënyrë tjetër. Por, nëse gjërat ndryshojnë në kuptim tjetër, gjërat ndryshojnë negativisht pra e, në aspektin e kësaj sjedhje që na vije prej njerit që e kem baba, e kem në shtëpi, e kem pra të afërm edhe atë si këtë të parin, pra si nënën, atëherë këtu është ajhali, sepse po ti hakmirëm, do të thoshte edhe një djalë, një fëmi i rritur, po të arrihja, po arrihja, po arrihja babajnë. Po të uh, trajtoja keshë, po të trajtoja keshë babajnë. Po të denoncoja në polici, do të denoncoja babajnë. E tjera tjera. Dhe tash është në halë, që farë të bëjë? Vjen kjo dridja e zemrës në këtë kontekst, pra vjen kjo mos stabilitet si rezultat i mos gjetje së rrugës së duhur. Dhe prindrit janë prindër, sikur përmenda në fillim e kanë atë epërsin që ndoshta fëmia nuk mund të as të ndikoj. Por çfarë duhet bërë në këtë rast sikur është edhe pyetja. Në këtë rast të respektuar të lëshikues, do duhet të luhet të roli sa më pozitiv për anës së fëmijëve, varsesht prej eh, moshës që kanë dhe varsesht prej eh, pozitës që zënë në familje. Shka kam përqëllim për, për moshën? Kam përqëllim për, për moshën se fëmija i prindrëve, i cili është i papjekur, i cili është i mitur, i cili ka 5 6 7 8 8 8 8 8 8 8 8 8 për as njerën për i prendërve që të ndërhyj në qështjet në raportet të mëstyri, pavarësisht që një do të ishte fajtori, nuk do t'i qasëm vetëm këti problem kur këtu përshuat si fajtor babaj. Aj do do të jetë më i avancuar për pas rolin e vetë, ndikimin e vetë në këtë qështje. Por, edhe po të ishte 30 vjeqar, varët për rolit që e luan në familjaj, të varet prej autoritetit ti, pozitës që zënë në mesin e antarëve të familjes. Rjedhe mesh pra, a i prind që i ka në konsiderat fëmijit e vetë, të cilët janë të rritur, do të ishte shumë me kujdes, shumë që të mos kacafytet e të mos kryojnë probleme me nënën, sepse ai e din se tashmë autoriteti i fëmijëve është i madh dhe i respektueshëm në familje. Por kur ai konsideron këta akoma të vegjël, edhe nëse janë rritur, akoma të pa konsiderat në familje. Atëher ai nuk është në gjendje ta marr parasysh se ata edhe mund të t'ju mbetet hatri dhe kështu me radhë. Pra se në çfarë do t'ju uzoj unë juve nuk varet shumë prej fjalës direkte timës nëse ju nuk e kuptoni edhe një herë çfarë moshë keni dhe çfarë roli keni në familje. Nëse roli juaj dhe mosha janë të konsiderushme, atëherë pse të mos filloni me këshillimin e tyre. Madje pse të mos i jepni edhe ndonjë mësim, nga jeta, nga jeta njerëzore më të mirë, një mësim nga i dërguari sallallahu alaihi wasallam i, i cili është shëmbulltyr se si duhet të menaxhohet jeta dhe kalohet jeta në mënyrën më të mirë, të bëhet pra një prezantim i tillë, thon ndryshe pse të mos i jepet ders, ani pse ai është baba, ani pse ai është nën. Të provohet kjo para gjithë shka tjetër. Nërka ata që janë më të ri, du të ashprejhin pak nashësin e tyre. Me këtë sjelje dhe prindve të ju thonë se nuk është fjala që pse ju grinde një në sytë tonë, por problemi është që pse grinde një fare. Dhe rrëdhemi shprej saj, kur si pas tyre dihet fajtori, sigur në rastin konkret që babaj është taj, atëherë të ndërmerën masat në forma tjera, të ndërmjetësoj dikush prej antarëve të familjes, qoftë babai, babai gjyshi nëse është i gjallë, qoftë axha, as më tepër axha më i vjetër, pra vllai babait, që mund të ndikoj dhe pse të mos vi kjo iniciativë pra prej fëmijëve të cilët mund të jenë të moshës 20 vjeçare, 15 vjeçare, kështu edhe më të vogël, edhe atyre që u bëhet me dije se dëshirojnë që këto probleme të mos jenë prezente. I jo që fëmija ka të drejt të përzihet në bashkërësin e nënës dhe babajt, po sa qërish kur është në pytje të drejtat dhe përzësit që ka njëri ka shi tjetrit. Fëmija ka nënën nën, por nuk mund të ndaloj nënën që ajo t'i kryi detyrat e veta ndaj burrit, sepse para se të ishte nën e tyra, ajo ishte bashkërët dhe vazhdojnë të jetë bashkërët këtë gjë duhet ta kuptojnë të gjithë fëmijët dhe ana sjelltës. Edhe burri i ka përgjegjësitë e veta, të cilat i ka ndaj bashkortës dhe deri sa ajo vazhdon të jetë bashkortja e tij, ai ato përgjegjësi që i ka duhet i përfundojë dhe duhet ta kryej rolin si është më së si miri. Pra, thjesht, nëse mundni vet atë duhet të mos duroni por të lëvizni në këtë aspekt. Nëse nuk mundeni vet, atëherë ta merrni ndihmën e, e tjerëve ose ta kërkoni ndihmën e tjerëve që të ndërmjetësojnë varësisht se kujt ata më tepër ja kanë hatrin, duke mos prodhuar probleme me gjër në kuptim, pra duke mos i shpalosur detajet e familjes ose detajet e brendshme jetën sekrete familjare para të tjerëve që këtyre prindërve sigurisht nuk ju vije mirë që të tjerët të kuptojnë atë Allahu e di më së miri. Kështë e tërë për këtë kësaj pytja se kësaj problematike, ne të respektuar të rishikuës, do të vazhdojmë me rjedhen e misionit pas një shkëputje të shkur pas një pauze, ju që ndroni me ne, do të themi pas pak. Atër rikëthejmë të respektuar të rishikus, për të vazhdu me rrjedhën e misionit, kam një problem dhe do të shtjeldojmë një pytje ose një qështje problemorën mes të dy bashkëshortëve që ka të bëj me një qështje e, të pamjes. Inderuar hërë të të jam një shikus e, i regull të i televizionit tuaj, ku me ndje shikoj të gjitha emisionit tuaj dhe kam një problem, thot, me gruan time, rreth që së jesë mjekrës. Gruja, thot, me bën shumë presion për ta hjek mjekrën, por unë jam këngullës për mos me hjekë mjekërën. Unë ende mbaj mjekërë dhe me thotë që mjekërën nuk është kurqë. Por unë si pas djetarëve që kam lezuar për ta, ka kam kuptuar në e mjekërës dhe jam vetë në mazli edhe po ashtu e, e mbaj mjekërën. Nuk di si të vëprej, thot se, disi ka humbë dashnia në mesnesh, pra si bashkërt, dhe ajo mua me thot se kot e ban mjekrën kur e, nuk me dëgjën mua dhe Allah nuk të donë sepse ti nuk je e, respektus i gruas të ndë. Unë thotë jam diku 50 vjeqarë dhe ju lutëm të më përgjini në këtë. Në fakt, kjo që qështje sa është e ndihshme shpesh është edhe një problem që shikuar nga prizmi fetar prej një syrit të hoxhës është edhe çesharak bukur shumë. Pse e them në këtë formë? Çështja e mjekrës të respektuar të lëshikues është një problem i stërmadhuar pa as një arsye, për as gjë, për as një përfitim të dikujt në shëshrin ton, e as në ndonjë një tjetër, sepse ka të bëj me diska që lidhet me aspekt fizik të njerëzit. Dhe jo vetëm kaç, ky aspekt fizik e ka orientimin edhe fetar pastaj. Kur e themi aspekt fizik, Pra, Allahu ka dasht që njerëzit të jenë me dy gjini, me shkuj dhe femra. Allahu, kur ka thënë, u alej se dhe këru këll unë tha, që e cituam edhe me parë, ma shkulli nuk është sikur femra, është qështi që, që ka të bëjmë me dalime, në shumë aspekte, ndërto dhe aspekte të fizike të tyre. Mashkulli nuk është femër, femra nuk është mashkull. Kur përmendëm se në procesin e lindjes së fëmijës dhe rritjes së tij, mashkulli kontribuan me qelizën e tij njëjtë si kur femra, por lindja nuk vjen pa shtatzënin e femrës që nuk e ka mashkulli, pa lindjen e femrës që nuk e ka mashkulli, pa gjithë dhënjët që nuk mund të aketë mashkulli dhe rrjedhimisht pra fiziku femror dhe ai maskullor dallojnë ndër dallimet me siguri është e njohshme se dhe këtu janë sa i përket timeve që dalin në trupin e njeriu kudo vetëm në kët dallon mashkulli dhe femra pra imagjinoje në hipotetike sikur të ishe ti njeriu i parë dhe bashortja jote ose një grua. Pra, që të dy po rriteni si fëmi, po ju vje ushimin në një form, ta imaginojmë vetën si kur jemi Ademi dhe Hava, Alehi me Seram, dhe në të njëtën kodë do të ishohim me kalimin e kohë, si fëmi jemi të njëtë, thuajse, duke u rritë, do të fillon të dallohet trupi i femrës nga trupi i mashkullit dhe do të fillon pra që sikur i kemi flokët dhe kemi pra në vende të ndryshme ë dallime në kuptimin kur rritet mashkulli dhe femra do të ashojmë se të kë mashkulli dalin disa qime në ftyrën e ti dhe sa të femra nuk ndodh një gjë e tillë. Dhe tash sikur për çdo gjë duhet të pyesim dhe për këtë arsye Allahu xhallal xjalaluhu ka dërguar pejgamber që të dimë se si të sillemi dhe çfarë të veprojmë. Atëherë, pritimeve që dalin në trupin e njeriu ka nga ato që feja na thot ti largojm fare, sikur e dini dhe kuptohemi për këtë besoj. Dhe kjo vlen për dy gjinit. Sa i përket flokëve, kemi të drejtë të bëjmë sa do të më dha, por me gjithatë ma dhe femra dalojnë, dhe me gjithatë, sa do që ti bëjmë të më dha, du ti më bëjmë të pastra. Ta shfar të veprojmë me këto që janë dalim për gjininë ma dhe femrore, atëherë është ai sunneti që e dim të gjithë pra mënyra se si ka bajt dhe ka vepruar por edhe ka porositur vet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pra ka thënë shkurtoni mustaqet lëshoni mjekrat lëshoni mjekrat pra lironi që ato të rriten ashtu që dalin në fytyrën e mashkullit ashtu të të rriten ato Dhe kjo çështje kur një në shoqërinë të ndryshme gjatë historisë së nuk di se ka qenë problem. Problem ka qenë besimi të respektuar të rishikus. Njerëzit kanë devjua në besim, kanë arë del të shirku, kanë arë del të ek mos pajtimet të ndryshme, rrëth besimit, duke pretenduar se Zoti është por ai duhet adhurohet me ndërmjetësim e gjëra të ngjashme. Por edhe tek mosbesimtarët, edhe tek besimtarët çështja e mjekrës për meshkujt nuk ka qenë e zakonshme të vihen këto dallime. Madje mund ta themi lirësh që me shumicë njerëzit në pavarësisht besimeve të tyre mjekrat i kanë martë sepse është dallim maskullor sikur që janë dallime tjera të aspektit fizik të femrës që është femrore. Pra dallimet e femrës në kuptimin fizik askush nuk pretendon që ajo duhet t'i largojë sepse janë të natyrës tjetër. Por desa mjekra është pra prej që mund të largohen, si kur që janë flokët, atër shtrojtë pytja se qëfar duhet të bëjmë ma në atë rast. Dhe me mjekër apo pa mjekër, me mjekra apo pa mjekra, me mjekra të mdha apo me mjekra të vogla, këtu është tërsisht e pa drejt që të zhvillohet debati në qëfar do fushën, dhe qëfar do veprime, sepse kështu mund të bëjmë huqje të hapit, largim nga realiteti, nëse qështja e mjekrës shkonë përtej realitetit saj dhe mund të përdorët edhe për etiketim. Nëse sot, në ditit e sotme, dhe kjo, pra me kalimin e kohës më shumë në këtë kone fundit, në kone moderne, kur përvoja e jashtme ka qenë që mashkulli me gjithdo kushtë rruhet, pra pastaj edhe kjo kulturë është zhvilluar edhe nuk e them vetëm për shekullin 21 një, kjo është edhe në shekullin 20 edhe kjo bëhet pjesë e jetës së përditshme megjithatë do të shohim se mashkulli edhe pse rrun fytyrën e vet aty i dallohet se ai ka uh, vendin ku i dalin çimet dhe sidomos pra nëse ai të nesër më të masnesër pra uh, mund të bëhet uh, thjesht i dalluashëm se i ka ato qime, me fjalë të tjera, ë uh, nuk nuk mund të bëhet femër ajme me Dhe nuk është e drejtë të thuat se po bëhesh femër për faktin për se po e hek mjekrën. Por të njëtën kohë du t'i thuat se për qëfar t'i vepron këtë. Sepse është më mirë, atër është mirë të pyët se, se, kush në mësën se cila është më mirë. Allahu për këtë arsuj ka dërguar pejgamber që të mësojmë se cila është më mirë. Me gjitha Allahu nuk në ka thënë ndë një fjalë në Kur'an saj përket mjekrës. Njëtë sigur nuk në ka thënë në Kur'an edhe saj përket sënetimit. Por, është tradita Muhammedi sallallahu alaihi wasallam porosia e tij që ne pra edhe gjërat që nuk i kem direkt të përmendur në Kur'an të marrim mësimin nga ai dhe të bëhemi të tillë. Pra, thjesht synetimi është një traditë që muslimanët e bëjnë pavarësisht shkallës së tij në fe pra, edhe ai nuk është fars. Disa dietarë do t'i thonë do të thonë vaxhep sikur janë dietarë të mëdhërit Hanefi, edhe pse emri synet kam kam bët interesant disa do t'i thonë është vepër e mirë sunet mirë, po fetar e jo fetar nuk gjenë mashkull nga muslimanet që femijin e vetë nuk e bënë sunet nësë është femijin mashkull, nësë është djalë pra. Atër të njëtën gjë, me të njëtën përëshi, me të njëtën legitimitet të nështë dhe që është jam jekërës. Me gjithate pra, nëse me këtë që po duat të themë është nëse konsidero dikush se po del prej binarëve është ai i cili ruan mjekrën jo ai i cili lëshon mjekrën nëse thuhet po del prej normales prej të natyrshmës është ai që ruan mjekrën Këtë duhet ta kuptojmë ajo që e kundërta për shkak se shumica absolute e njerëzve në vendin tonë për shkak në kohë më moderne e bëjnë atër të konzërodhët kjo bazë e të mos shihet se cila ishte baza. Baza ishte se unë isha fëmi nuk pata. Po Asë një qime nëftyr, dikur më doli, qimeja nëftyr, atër që farë të bëjmë e këtë. Do të konsultoj Kur'anin, nuk më tha gjë, do të konsultoj hadithin e pegamberi sallallahu, nësërëm, a i më tha gjë për të. A bëtë kja meti tash unë pëse e respektoj? Sikur që a bëtë kja meti për këtë tjetën që nuk e respektoj? Mendoj se nga barësit e mjekrës, nga njëherë është të puna tepër dhe pa arsye që njerëzit pa mjekrë të shihen ndoshta nga njëherë si e, të dalë edhe nga binarët e besimit, ndonë se këta më mire kanë, sepse kjo është baza, por jo dhe në atë por jo dhe kundërta, që njerëzit pa mjekra të shohin të jashtë litëshëm, të jashtë zakonëshëm, të jashtë natyrshëm, njerëzit të cilët e kanë lënë mjekrën, e kur do të kuptohet se të gjithë profetët e Allahut kanë pas mjekër, a ndikon kjo diçka? Kur të thuhet se njerëzit pra që Allahu i ka dërguar në tokë të gjithë kanë pasur mjekra. Pastaj kur ta kuptojmë se në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të gjithë meshkujt kanë pas mjekra, edhe ata që kanë qenë mosbesimtarë pas të kjo është miratuar me fej. Kur ta kuptojmë se të gjithë djetarët islam të mdhejnë, kanë qenë me mjekra, të gjithë djetarët islam, dhe e shekujve, kur mjekra ka, ka marë konotacion politik, kur e them politik, pra kur është konsideruar e, në fillet e, e them të shekullit Në disa popuj, për shumë, ka qenë Turqia posa qërështë, që e ka pas të ndaluar me ligjë bartjen e mjekrës. Turqia shjekullë të njëzet. Dhe nga kjo, për, pasaj ka ardhë, edhe të këne ka dëpërtu që e, të jetë gjë tërsishtë normale. Por, nëse i referomi e Buhanifës, Malikut, Shafiut, Ahmed i Bilhambelit, e të tjerë, nëse i referohemi nxënësve të tyre, nëse i referohemi dietarëve të mëdhenj, nëse i referohemi kujdo për cilët merret feja, çështja e mikros është çështje e pa diskutueshme. Dhe ajo nuk duhet pra të merret as se si nga ndonjë prizëm tjetër i gabuar. As më tepër, kur nganjëherë dhe këto vitet e fundit kjo shpesh ndodh që të thuhet Eh, ekstremistët me mjekra, për shambull. Pse ekstremistët me mjekra? Ekstremizmi mund të jetë veprim i cili është jashtë binarve të normales, pra e aqë më tepër nëse kalot në terrorizm. Sot jo me largë patëm një akt terrorist në Francë. Zote e di më smiri, por nëse do të del me motive fetare. A mund të fajsohet feja për një gjë të tillë që ne me domos, me domos pra, e dënojmë atë veprë, atë akt. E dënojmë ashpër të shkohet dhe të vritet njerëz të pafajshëm, të merret ligjin në dorë, të pastrohen inate, nëse dikush pra ë ka një gazet, një shtëpi botuese, një reviz të vetën një kështu apo ashtu dhe ai nuk pajtohet në mendime me ty ti pastaj e, të çerosh hesapet duke vrar gazetar. Kjo është tërsisht e papranueshme. Por akti terrorist a buron nga mjekra, unë mendoj e kundërta. Mjekra, nëse ata do të kishin mjekër, nëse ata do të thonë Allahu Akbar në ato moment, vallahi dhe billahi janë keq përdorim i këtyrën ngjyrimeve dhe sigurisht se nuk do të dalin me motiv fetar të arsimuar në bankat dhe shkollat e fes. Asë si, por janë sigurisht veprime të dikuj tjetër, veprime që njerës për interesat të veta, apo për ideologjit tjera që s'kan të bëjnë me qështit të mjekrës, mund të bëjnë pra veprime të tila, e të cilat o me mjekër, o pa mjekër, ata mund të bëjnë dhe sot për sot, madje, për të bërë një akt terrorist, shumë e lehtë është të depërtohet pa mjekër, shumë më pak kontroll do të kishte e, për një person të tillë sesa një me mjekër, por e, njerëzit këtë çështje e kanë nga dia dhe e, adhurimi për kushtimin ndaj Zot nga devotshmëria. Ashtë më tepër pra, nuk duhet të luhet me mjekrat që e, kanë motiv fetar. Jo që barëci si mjekrës duhet të ekstremizoj që e fes në mjekrë, por edhe të tjerë nuk duhet të luajnë me të për shkak të mjekrës. Nëse i thotë po e bart sepse është sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është e pa diskutuar në mesin e dietarëve. Pra, shkalla më e ulët në fe që mund t'i thuhet mjekrës është sunnet të bart. Atë të luhet me këtë emocion, të luhet me këtë përkushtim të tij, Kjo është sikur ti thuat dikujt që fal sunet të drekës pse i fal sunet të drekës. Kjo është sikur kur i thuat dikujt se e bën fëmin sunet pse e bën fëmin sunet. Kjo është sikur ti thuat dikujt pse e bën këtë vepër apo atë vepër që është e drejtë e tij ta bëj dhe si e drejtë e tij është edhe fetare pra, është edhe ë çështja që ka të bëjë me mësimet fetare. Ne nga një herë të respektuar të liqkuës, habitimi si njerës dhe mendojmë se feja të mësua ka të kesh mjekër, përgjigja është po, feja të mëson edhe si të vishesh, feja të mëson edhe si të e, ushqehesh, feja të mëson edhe si të urinosh, edhe si të krysh nevojnë, edhe si të pastrohesh, të mëson sepse janë pjesë të jetës dhe ne jo rastisht i themi feja jonë është fej e pastër, sepse me momentin kur njeriu zgjohet në mëngjes, pra kur largon nga trupi i tij, nga organizmi ti, i tij të qëshiat, ai fillimisht me lutje ndaj Zotit, me përkushtim ndaj Zotit hyn në banjë, pra hyn në toalet, kryen nevojën e vet, merr abdes, pastrohet, merr gusull nëse ka nevojë. E vetëm e vetëm që gjatë ditës disa hera i të jeti pastër, disa herë këmbët e ti të prekin ujnë, që është shumë e nevojshme e të mos lasim fëtyra, e të mos lasim krahët, pra thjesht është të fe e pasër, sepse ka pasër të tinete. Dhe kjo është një qështje që i takon pra e, besimtarit ta zjedh, ta merë, ose të mos e merë. Shtrojët pytja nëse tashë, si ku në pytjen e, e tanishme, bashkërtja ku ndërshton madje dhe esbe e dashurinë është shumë e habitshme. Dhe këtë që po e them nuk e thon muslimanët vetëm. Por femra për mashkullit dëshiron që të mos jetë femër, të mos ketë feminitet. Dhe mashkulli prej femrës dëshiron që të mos jetë burr, të mos ketë aspekte mashkullore në të. Këtë e thonë psikologët, këtë e thonë sociologët, dhe kjo është e pa diskutushme. Rjedhimisht, filo nga du, nga veshja, filo nga errat, nga aromat, nga parfymet, janë të dalushme në mes të gjinis mashkullore dhe gjinis femrorë. Njerëzit me nuhatje janë në gjendje të kuptojnë se ky parfum është për këtë gjinia apo atë gjinia. Mënyra e veshjes, mënyra e qëndrimit, mënyra e bisedimit. Edhe femra dhe mashkulli mund ta pyesin dikën se si je, a je mirë, çfarë bën, çfarë vepron, e të ngjashme. Por një femër e cila flet me fjalor dhe ton mashkullor është e papranueshme për mashkullën dhe anas jetës. Një burr i cili e, ka feminitet në të folmen e tij, është i papranueshëm. Madje në hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ai i ka konsideruar si gjënoha të mëdha përderisa ka thënë Allahu i mallkon ata meshkuj që bëhen si kur thëmrat dhe ato femrat që bëhen si kur meshkujt. Dhe ky mallkim pra vije kur njerëzit pra jo natyrshëm kanë hormone të përziera sepse kështu janë të gjithë pra me hormone të përziër, por kur mundohet dhe me zor bën gjeste mashkulli gjeste femërore dhe femra gjeste mashkullore. Këta janë të mallkuar në në dritën e hadithit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. La'an Allahu al-mutashabbihin min ar-rijali bin-nisa'i wal-mutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal. Allahu i ka mallkuar ata që i pëngjajnë atyre, ata burra që i pëngjajnë grave dhe aty, at, ato gra që i pëngjajnë burrave nuk duhet pra të kuptojmë ndryshe këtë qështje, këtë realitet, për posë në këtë formë, në këtë mënyrë. Dhe burri duhet të ambaj mashkullitetin e vetë dhe femra feminitetin e vetë, ama kjo qështje pra. Të ketë ndërlidhje dhe përzirje, mendoj se dashuria e një grue ndaj burit e vetë përshka këtë mjekrës, është përshka këtë një kulturët të caktuar dheri sa të adaptohet a në realitet ajo dhunë shumë e ka bindë vetën që moshkullit du të jetë e, pa mjekër. Dhunë shumë e ka bindë vetën. Nërka që natyr shumë mund të bindët se moshkullit është e shumë të ketë pak mjekër. Kur them pak mjekër, si pas parametra fetare dhe si pas dëshire, se e gjërat të, të, të ndryshme, që a, e ka mjekër pak më të vogël, a pak më të gjatë, ajo është krejt tjetër vetëm një gjë është e pa drejtë, që mjekra të bëhet simbol i të mirës është e pa drejtë dhe mjekra të bëhet simbol i të keqës është e pa drejtë. E them këtë. Të mendohet se pse ka mjekrën është patjetër i devotshëm, është gabim. Të mendohet se pse ka mjekrën ky është njeri më i drejtë në pazar, në tregti në namazin e tij, në adhurimin e tij, Pra nuk kërkohet nga ti inderuar shikus që të konceptosh kështu. Edhe kunder ta, të mëndohet sepse ka mjekrën është njeri më keq, është njeri pra si kur përmenda edhe ndë një terrorist apo të njashme, edhe kjo është të padrejtë. Edhe njëra edhe tjetra janë të padrejta sepse kjo është tjeshtë. Një qime e cila del vet vet ju, pa kontributin e njeriut, dhe ajo për një muaj, për dy muaj rritet dhe tjeshtë për një muaj dhe dy muaj shpirti i njeriu, zemra e njeriu nuk mund të pastrohet. Dhe alamet njeriu i prish në shpirtin e tij mund të ketë një mjekër të cilën si thash për dy muaj e ka bukur të gjatë, por nuk ka arrit për ata dy muaj të heq një e zemrës tij të, të keqe e shpirtit ti të, të prishur dhe a është në gjemë të bëj lëj lëj veprimi i cili pastaj ndoshta në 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 ditët e sot me çdo fetar mund ta merr në qafë. Kjo është e pa drejtë. Pra edhe e kundërta të mendohet se me, me momenti kur ky ka lshu mjekër është ë diçka që tabu për të të flitet sa i përket të keqes. E edhe e kundërta me kët pra që ky të mendohet se nuk mund të jetë absolutisht i mirë, këto që të dyja i kemi gabim, a burri dhe gruaja dashurinë dhe respektin duhet ta kenë për gjërat e përgjithshme në jetën e tyre. Një grua e cila e urren një burrin e vet për shkak të mjekrës mund të betohem në Zot se nuk e ka sinqerisht arsyeën që e jep. Mund të betohem në Zot se nuk e ka sinqerisht arsyen që ajo ja e thot. E aq më tepër ti thot se ti kot e ke mjekrën kur dashuria mes neve nuk ekziston kur ti nuk më dëgjon mua. Madje burri dhe gruaja janë të obliguar që të përdorin veshin sipas ë norma fetare mund të dojë burri nga një herë që një grua të zhvishet, por gruaj nuk du të pranojnë një gjithë të tjilë dhe mund të doj një burr, një grua që burri po ashtu të zhvishet, nuk do të pranoj, sepse secili si kanë të përdhën llogari para Zotit. Mbi gjitha, nëse njëri mund të përzihe tjetrit, është e përsia që burri ka ndaj gruas dhe ai mund të ketë kompetencë që të mos e lejoj gruan e vet të del me me veshje pa veshje, me veshje të lakurisuar, a jo e kundër Jo a jo të përzihet ati në qështje të këtila, të kësaj natyre të mrenshme, sa të mos e, mbetet pra dashuri dhe respekt në dërmjet tyre. Kë ishte e tëra të respektuar të lishikuës, ne e, do të shkëputimi edhe njëherë këtu për të këtyrë pas pak një qëndroni me një. Uri të respektuar të leshikus edhe njëherë për këtë edicion pra të marmë edhe pyetjen e fundit për sonte. E, një problem që në fakt e kemi të bartur nga javë më parë, dhe thot i minë brema jam një motër muslimane dhe kërkoj mendimin tuaj, jam e martuar, thot kam femi të gjithë janë të rritur, familja ime më kanë gjithë fjalë të rënda më kanë prekë në moral mua dhe femijet dhe nuk flasë më me ta as nuk shkoj dhe nuk vazhdojnë dhe vazhdojnë të ngjesin fjalë. Çfarë më këshilloni pasi nuk flas me ta? Ë realiteti është se këputja e lidhjeve me familjarët nuk duhet të ndodhë. Allahu Gjelle Gjelaluhu lidhjit familjare i ka konsideruar lidhje që kur zohën të mbahen nëse dëshirojnë të mbajnë edhe lidjet me vet krijuesin. Andaj është shumë e pa pranueshme, është shumë e pa dëshirueshme në fen ton që një njeri të kaput lidhjet me antarët e familjes dhe edhe më tepër harami ndalesa në këtë çështje vje kur kuptohet se ata mund të jenë të afër, pra mund të jenë babai, mund të jenë nëna, mund të jenë vëllezërit e tjerë. Kemi hadithe kuci i themi ku Allahu xhalla xhelaluhu ka përmendur se kush kput lidhet me të afërmit, Allahu do t'i kput lidhet me ta. Në këtë qështje, do të kemi shumë pra kujdes. Si që, arsujen që ju keni përmendur, po ashtu është një gjëna tjetër, që e ka bërë familja nda jush, prekja dhe akuza në moral. Ju nuk keni specifikuar pësa ata kanë shpërtyjë në këtë, dhe këtu sigurisht se bëtë fjalë për ndonjë mlefë, diku ja keni prish çefin atyre, sepse familja në original, familja e vajzës, janë të prirë për ta mbyllë problemin e tillë janë të prirë për ta mbuluar i moralitetin eventual të vajzës së tyre, të bijës së tyre, të motrës së tyre, e jo që ata të akuzojnë atë ose të vazhdojnë e të shpifin, sidomos pra kur është në pyjtje morali. Në moral, pra, nuk kemi të drejt të etiketojmë askën, për pos argumenteve të qarta që mund të flasin për një njeri. Unë nuk do të lëshohëm, sepse jemi në minutat e fundit të natës së sëntme, dhe nuk do të përmendi se qëfar detaje janë që do të mund dikush të përmente eventualisht që është jenë e akuzës për imoralitet. Pra, të marrim si rregull se akuza për imoralitet o duhet të shoshrohet me argumente dhe atë nëse bëhet është fjala nëse bëhet bëhet akuzë në denoncim të rastit e jo vetëm të bartën fjalë ose e marrim epitetin e shpifsit që kjo nuk na në takon. Është e drejtë jona që nëse dojmë të martohemi për shembull të mos e marrim filan femrën, të mos e marrim filan e, vajzen, sepse dëgjohen fjalë për te, thuhen fjalë për te, dyshojnë në te e gjërat të gjashme. Por jo të them, nuk po e marrë se ishte e pa moralshme. Pra nuk kërko që ne ti trajtojmë njerëzit të moralshme. Jam preciz në këtë. Nuk kërko që ne ti themi janë të moralshme, por nuk lejo ti themi të janë të pa moral Trajtimi dhe thanja janë gjërat në dryshe. Pra, mundesh mos me trajtu, mundesh mos me pranu oferten e ti, oferten e saj. Mundesh mos me fut në familje dikën, sepse dëshën. Mundesh mos me thanë, bojrëm dikuj, këto janë trajni, trajtime. Pra, sepse e konsideran që nuk është person i denjë për ta futu në shtepi, për të shëshruar me te, për të martuar me te, për të jadhen vajzën ati e të ndeshme por jo ti themi se je i pamoralshëm ose ti themi as më tepër dhe në mos prani është i pamoralshëm. Kjo është akuzë e rëndë që bëj njerëzit dhe nëse nuk janë gjendje që i moralitetin për cilin drejtojnë gjishtin dhe i dikuj ta uh, dokumentojnë atëherë delë se ata njerëz mund të denohën dhe mund të konseron si shpifës uh, dhe dëshmia për i tyre nuk do të merët edhe atër kur do të kishin drejtë. Pra, këto janë mësime kur anore. Por, motra në fjalë pra, e cila pas ka përjetuar jash zakonisht rënd e me të drejtë, akuzë në moral, i bje pra se familja saj kanë gabuar rënd fetarisht për këtë akuzë, E ky gabim i tyre nuk duhet ju t'ju bëj që edhe ju ta bëni gabimin tjetër të kputjes së lidhjeve familjare. Andaj, harami nuk shërohet me haram. Por unë nuk them se ti duhet të shkosh dhe të buzqeshësh me ta që të akuzojnë dhe shpifin ndaj teje. Unë nuk them se ti duhet të shkosh e, për çdo ditë ose në çdo dy ditë ose në çdo javë. Por unë them mos i kput lidhjet dhe sa është ajo moskputja e lidhjeve, moskputja e lidhjeve është aq sa konsiderohet moskputja e lidhjeve. Nëse ke shkuar në çdo javë, atë mund të shkosh çdo dy javë, mund të shkosh një herë në muaj. Vetëm e vetëm të kuptohet se po dëshiron që babës ti thuash është bab, vëllait vëlla, nënës nën, motrës motër, hallës hall, tezës teze, tëzë, ndajshme, migjes e dajës të mos lasim pra. Vetëm të dihet se ata i konsideron se i ketë të afërm, por nuk pajtohesh me trajtimin që ata ta bëjnë dhe akuzat që ata ti bëjnë. E kështu pra do të ishte udhëzimi jon në këtë çështje më të nderuar. Thjesht pra, ata kanë gabuar rënd ndaj teje, por ti mos gabo rënd ndaj atyre. Gabimi i tyre ka të bëjë me shpifjen, kurse gabimi jot ka të bëjë me kputjen e lidhjeve, e cila kputje nuk duhet të jetë pavarësisht sa të kanë rënduar ata, dhe së parë sa kanë të drejt ata. Pa sa ti je e pastër, imagino se pastër jote pra ta kesh vetëm këtë halëti. Pastër jote du të jetë para Allahu në gjellë Nëse është Allahu ka dokumentuar se di t'ju delë në ndihmë femërave që akuzohen për imoralitet, duke bërë që në këtë dynja të dalin realitetit para ahiretit. Mos lasëm në ahiret që ata agjerojnë për ty në fakt, ata falen për ty sepse do t'ja marrësh sevapet atyre që e, akuzojnë për imoralitet dhe kjo ka qenë shpifje. Nëse ata nuk kanë se ata atër do t'i jep shti gjunahe atyre nëse ata nuk janë gjendje pra të argumentojnë atë të cilën të kanë akuzuar. Ata kanë më katët e veta, por do t'vjen dita kur do të merët haku prej gjithë dë njerit, a ti mos hyn në gjuna tjetër të kputjes së lidhja. Allahu e di më së miri. Ather kjo ishte e tëra për këtë pyetje dhe e tëra edhe për këtë edicion të emisionit ton kam një problem. Duke shpresuar të takohemi përsëri në javën e ardhshme, ju lënë në kujdesin Allahut. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.